Gjermeta ka shfrytzuar mbledhjen e Këshillit Drejtues Kombëtar të LSI-s për të treguar histori e situatat të vështira nga e kaluara, fundi të cilave ka qenë pozitiv, vetëm pas dialogut politik. E nisi me dorëheqjen e tij në vitin 2001 dhe diskutimet me Fatos Nanon për zgjedhjen e një presidenti konsensual. Ky ishte gjithë problemi i krizës, i një marrëdhënie të sforcuar, ku në fund fare thelbi i gjithë historisë me pak fjalë ishte që nuk mund bëjmë gjë që nuk do t'i shërbej vendit, pavarësisht se mund t'i shërbej akomodimi të dy personave. Duke risjell në vëmendje këto fakte, ai këmbgulli për dialog mes majorancës dhe opozitës, por duke i kërkuar aleatit të tij Edi Rama të jetë më tolerant. Edi Rama nuk është kryeminist vetëm i Partisë Socialiste, as vetëm i këtij koalicione. Është kryeminist i Shqipërisë, ka detyrim kushtetues të garantoj dhe të ofroj besim për zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Nuk duhet vetëm të ftoj formalisht për dialog, por duhet jetë edhe i përmbajtur. Edhe pse nuk dha një përgjigje të qartë për vijimin e koalicionit me Partinë Socialiste, Ilir Meta dha sinjalin për vazhdimin e aleancës me Ramën. Unë besoj që sot një koalicion i till e ka koma më të thjesht për të fituar dhe për të rikonfirmuar në zgjedhjet më të qeta, më demokratike, më normale që mund ndodhin në vend. Por situata politike është delikate, ndaj kreu i LSI-s kërkoi vetëpërmbajtje, pasi konfliktet edhe mund të precipitojnë, tha ai.